Pashko Camaj, një mjek nga shqiptarët e Malit të Zi, vjen në Shqipëri për të promovuar një libër. Porosia e kullës është një libër mbi kujtimet e ti, që nisi në Malin e Zi, shkojnë në Meksik dhe kulmojnë në një farë mënyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ëndra amerikane nis nga bagazhi i një makine. Zoti Camaj, në lamin e botimeve që ka Shqipëria, pse duhet ne të lexojmë kujtimet tuaja e thënë ndryshe? Këto janë kujtimet të cilat ndoshta mund të aplikohen Pashkut, por janë kujtimet të cilat besoj që çdo lexues që do të lexojë librin tim, nëse vet është emigrant ose nëse dikush nga familja e tij është emigrant, është një histori universale dhe përmes leximit të librit tim do të gjejnë edhe veten, do të gjejnë në histori, do të gjejnë në sfidat, në sikletet, në problemet, në peshën e largimit, peshën e fajit, sepse çdo gjeneratë e parë disësi është ajo që e mban ndryshimet, por me veten i mban gjitha këto, edhe bagazhin, edhe peshën unë e që i fajme zi se nuk e di ashtë adekuate, unë në libër e trajtoj si një përgjigje ndaj një pyetje, a kem katnuar, a kam unë si Pashko, a kam katnuar ndaj gjeneratave të mija, unë i di 16 gjenerata që kanë jetuar në një shtëpi guri, unë e që i kullë, me zi sa është një shpirë në domë të thjesht guri në malësia tje, por një ditë me djelë unë largohen. Besoj që javlen që këto gjerat e lenë në shkrim, sepse duhet që për mes librit të tregoj edhe një anë tjetër, jo vetëm arritit e sukseset, po lajo ana e limbjes që kemi për vendin të... Ana psikologike. Edhe ana sociale, psikologike, edhe ato që ka bajmë bartim ne në zemra tonë, në mendin tonë, të pjesat 20 vjeqarë, të jetës e vetë, mos ta ketë si pjesa marën si ishme jetës e vetë. Pjesa që na shënjon, pjesa që na formon, pjesa që na jep identitetin, dhe pjesa që një farë mënyre na orienton. Në një vënd që ka një loj inflacioni librash, sepse shumë kush që ka mundësi do të botoj, disa duan të jenë shkrimtar, disa duan të thjesht të tregojnë jetën e tyre, gjurëmën e tyre në shoqëri. Kjo është gjurëma juaj në shoqëri. Sa ndihmon kjo gjurëme juaj në shoqëri për të kuptuar jetën e shqiptarëve të Malit të Zi në dy kohë? Para dhe pas 90-s, në Malin e Zi, në nishë Jugosllavi, por edhe në aty që është Mali i Zi, po themi vitet e fundit, ku shqiptarët janë më mirë, por mbase ju po aq mirë sa që janë malazeze, të trajtuar në shoqërinë malazeze. Unë në librin tëm e trajtoj jo se një farë aktit heroik që jam larguar, por unë si 20 vjeqarë, këm pas andrat me pas jetën aty, në atë vend, ashtu e nishim ne, vendi jënë, me gjithse në mungon të fakti se jemi në shtetë tonin, po e kishim suar që kjo është vendi jënë, Shqipëria është aty afer, por aty do tjetonim, aty ishte vendi, por në moment që kaloshin e një qytet, jashtë Tuzit, ku jem lerrit, duhet e folje flite jugosllave. Ajo ishte një farë problemi që kishim, por unë andrat i kishat vazhdoj shkollën aty, kreva shkollën në mes me mjekësis në Podgoris në jugosllave, por nuk me përnu në fakultet mjekësis në Prishtinë. Nuk pata fatë naturisht të konkurenca e male, do të lezoni në liber, lezuset dhe lezojnë, por a ishte një fillim i tyrje se andrësim, realizimit andrëve mija. Dhe në një bised me motrën time, binjakën time, që është pjesë rëndësishme e libërit tim, a jo thotë, pëse së përshkojmë në Amerikë, se i pas e dështimin, e pa atë me lezot e ftyrën, e dite se nuk jam i kënaqur me mundësitë, se në shpër punë fakultet, e kreva ushtri, nuk theva mrapa, një vend nuk ishte hapsirë, dhe si një 19-20 vjeqare do në hapsirë, do në me realizu andrat. Dhe ajo më filloj atë idejnë që të largohëm së bashkët, dhe përfundimisht hymë në Amerikë për mes një bagazhe të veturë amerikane, dhe aty fillon jeta, por gjithë një këthejemi në ato 20 vjetë të para. Pikrisht aty fillon jeta. Libri juaj vjen në dy tituj. Është shkruar fillimisht në gjuhën angleze, për mes titullit Dreaming in a Trunk of an American Car. American Car, dhe në Shqip me Porosia e kullës, që duket një farë mënyre si amaneti i kullës. Unë shof në këta dy tituj një farë mënyre, po thuaj se dhe dy identitete që përplasin. Identiteti një qytetari amerikan, dhe më pas djali një kullë malësie që ka jetuar komplet në tjera regula, në të tjera kanone, ku në një farë mënyre ka qënë
në mos drejt për drejt një farë mënyre ka qenë kanuni që e rregullon të jetën tonë. Si përplaseshin tek ju, i ri, këto dy identitete, dëshira për qenë dikush në një kontinent dhe djali i vogël që vinte nga një fshat i Tuzit. Unë kur kërkoj librin e kërkoj vetëm me krejt s'ko pas ide se do ta përkthej në shqip, sepse edhe nuk kisha ideja ishte për të shkruar për gjeneratat atje, për njerëz tan, sepse në mungon në literaturë të tillë që tregon realisht realitetin, jo vetëm glorifikimin, kur vlerësohet që është e rëndësishme të tregohet atyre se është një bot nga e kanë ata orizinën, ku i kanë rranjët, ku kanë trungun, që është krejt ndryshën nga kjo. Dhe ta kenë atë lidhje, ta shohin se si është jetuar, nuk është sa është jetuar 15 shekull, po është 50 vite, 40 vite më parë, një histori e gjallë që ato. Çfarë bëhet me atë djalin e vogël që është rritur diku në Tuz, duke u përpjekur të ruaj identitetin një shqiptari? Nga ai konteksti vogël kur duhet të ruante identitetin, tani duhet ta ruaj identitetin një kontekst më të madh. Çfarë bëhet me atë fëmijën e vogël? Ai fëmijë ato 20 vjet e para të si atij fëmijë çoçës që quhej në libër, sa ashtu më ka thënë baba im dhe nana. Me ëndrat të cilat ai kishte në vend aty ku jetonte, ti realizoi diku tjetër sepse ëndrat këtu nuk e gjeti që të realizojnë. Por në ato ëndrat e veta atje ai rritet të bëhet një njeri ta thom i sukseshëm në arritjet e veta, edhe por me shumë jo lehtë. Amerika dhe mërgimi nuk është vetëm romantik që ndë shohim e dëgjojmë, por ka shumë angazhime. Amerika në vendi veçantë të jepet mundësia, por duhet të punor shumë. Unë pas dëshirë të realizoj ëndrën time që kisha patur këtu të vazhdoj shkollimin atje. Dhe unë fakultetin e kom rezistuar në moshë 29 vjeçare, kom filluar në fakultet në New York. Pa i cënë asë njeri u shkruani ju, sepse kishit frikë nga dështimi. Kisha frikë se nuk kam e cëmirë dhe kom shkuar dhe kom dështua. Por e krejo dhe më thanë dhe kom vazhdoj dhe në moshë në 49 vjeçare, së kom në lu shkollim dhe ishë kom marrë dhe këto shkencash. Çdo herë, çdo punë që kom bërë, çdo aktivitet që kom bërë, jetën time jam munua, a thua do t'i pëlqejnë babës im kja. Pra djali i kullës ka ikur nga kulla, po kthehet te kulla. Konteksti i kullës, jeta e kullës, vedia mbi kullën duket si ju përndjek dhe ju orienton akoma. Absolutisht. Ajo një gjë që pak emocionues, por një ndër historit që të regojnë në liber ashtë dhe këtu vjen dhe titullit në gjuhën Shqipe, në gjuhën porosia kullës, ose amaneti kullës, ashtë se në historit të mje përshruj vrasjen e gjyshit tim që pushkatohet nga sistemi komunistë jugosllavë në vitin 47, dhe a i vinë atëherë komunistat rrethojnë shpinë tonë kullën dhe detyrojnë që të dalin plaku i shpisë që ishte pjetri gjyshim, ose do t'i vrasin dhe gjithë familjen. Ishin gjyshi me katër vllazën, me një prej tyre babai im Roku, dhe familjet e tyre me fëmijë me gras ishin në një kullë, në atë kullë guri, në shtëpi e vogël guri, por ne unë prapë shkoj. Ku jetonin disa kurorë. Po, prandaj kishte kaq shumë njerëz në shtëpi. Jo, disa kurorë, po, disa brezë. Dhe gjyshi ajo kur e rrethojnë shtëpinë dhe i japin kusht që të dalë vetëm gjyshi pa armë, pa kurrë, krejt më dorëzua sistemit. Dhe kjo dilema atë të bëjmë rezistencë, sepse ishte në një vend si që është malësia, ftyra ose karansi, a qëndronë në një rëzik, a patin mundësi të përbalojnë një rëzik. A ishin trima. A i dhe kjo një pytje thjesht, a ishin trima me, sepse ta lejosh t'i kanë që ta vjenë ta marë babën nga shtëpia për ta vrarë, nuk është lehtë. Dhe kjo ishte një ndër shqetësimet e babësim që i shkruajnë në libër, që ma shërojnë ajmo se ishte një ndër gjërat ma shtirat e jetës ti, që ajdo të dëshronë të me gjithë të zemër të mbronë të babën, që mos të alënë babën të vrasën. Por ja vend gjyshi, thot, për kullën do të jetohet, jo të vdiset. Dhe pikrisht ajo, shporësia e kullës, fjalët e fundit i janë, ju do të me jetu për kullën dhe për shpinë. Jo me vdekë, se me vdekë, atër vdekë dhe kulla me ne. Ndjemëri juaj, por edhe koncepti kullës, më lidh pak me pjesën tjetër të malësisë, që është ana e kthejshme e kufirit, nga ku ne kemi edhe shkrimtarin Martin Camaj, prej të cilit ne, kur kemi mundur të lexojmë letërsinë e tij, kur letërsia e tij u lejua, kemi mundur të kuptojmë më shumë mbi malësinë, mbi malësorët, mbi doket, zakonet, rregullat, mbi edhe mbi vetë gjamën e malësorëve.
Si lidhen dy anët e kufirit, dy anët e camajve dhe dy anët e shqiptarëve, po themi. Malësia pa dëshirën tonë, të tjerë të kanë vendosur kufin të ku është, malësia është ndarë përgjysë. Një pjesë është në Shqipëri gjeografike, këtë e në pjesën tjetër në Maltezi. Dhe ne gjithmonë kemi kanë pjesë gjeografikisht pjesë e saj, por kufiri ka vatë vetën dhe na ka ndalluar. Ne fatkesisht vetëm jashtë Shqipërisë, por në është në një kohë komunistë ishte këtu në Shqipëri, në është allë ma egrë, në ka pri jeta e thjeshtë kanoni, kodet e lek që përshkruen dhe Martin Samar për kanonet e lek dugazinit dhe këto. Ato ishin lizit tona me to jetohej. Zoti tha Abrahamit, largohu nga vëndi ytë, nga të afërmit e tu dhe nga shtëpia babaj tëndë dhe shko në vëndin që do të tregoj. Unë prej teje do të bëj një komp të madhë, do të bekoj dhe do të bëj të madhë e mërin tëndë dhe ti do t'jesh një bekim. Duket si kur ju nga dhjata e vjetër, merë një pjesë e cila në lidh me konceptin e tokës së premtuar, por edhe tokës së mohuar. Si ka qënë për ju, Tirana dhe Shqipëria, nga nga tjetër e kufirit, ka qënë një loj toke premtuar, një loj toke mohuar, si shi Shqipëria së largu, shumë nga Kosova, kishë një loj adhurimi për Shqipërin, por edhe për Enver Hoxhën, sepse nuk e njihnin, do atë di si është parë Shqipëria, Tirana, qofte dhe diktatori. Për këtë pjesën nga dhjata e vjetër, në Biblia, këtë quote, këtë e kam gjithë sepse unë e baj pyetja në kom katë nërë nëse jam lërgu nga vendi vetë. Dhe duke shikur në Bibli e cita këtë quote lajë, si pas Abrahamit, unë kom bata shkash në regullë, se sot i thotë Abrahamit, merë i shkur nga vendi ju të hapdi kun pilon një jetë tjetër, dhe më thonë nuk ashtë të laqë më katë mu lërgua. Dhe më thonë ata bajtë lëve si arsë të vetës. Por ne, kur në kujtojt si rinë, fëmi hershëm, dhe më thonë në vitet e hershëm e të rinis, ne Shqipërinë e kemë pasi një vend, në mësoshin që një vend i mbyllur, një vend, jo le armik, sepse Jugosllavia ishte atë kohë e fuqishme, dhe se konsiderot e si armik, por e konsiderot si vend i mbyllur që janë njërës që nuk ja meritojnë, janë njërës një klasë e dytë ose e tretë, një vend që nuk duhet tash, asta shishandër, asta është një vend i mirëshën, mirëuar, i raskap, gjitha në të drejtim në Seroshin. Dhe ashtu e kishim bini, por ne e dishim realitetin se sa ashtu, e dishim se është në një sistem diktatorial të të mërshëm. Pra nuk kishim veneracion për diktatorin? Po, nuk kishim, ja. Veneracioni që ka qenë për diktatorin, besoj ka qenë ma fort i dukshëm në Kosovë, edhe ajo pikrisht nga fakti se mendonin se duke dashur, duke shprej veneracion ndaj diktatorin, disë si ishin shpallin armiqësi ose kundërshtim me Serbinë. Ne shihshim si një vend të diktaturës të të mërshme, por e dishim se ne kishim familjarë. Unë kom pas daj në dy teze në Shkodër në atë kohë. Nana ime ka pas nanën në Shkodër. Për 20 vite se ka pa. Dhe kishte kaluar kufinin dhe nana ime mbetet atje si fëmijë, më kujtohet si fëmijë. E kur kaloshin vetur kamionat ishin atko, kaloshin kamionat e mllai shqiptar me bishkrim Albania. Kur vashim rreth pran rrugës kryesore dhe vishin ata kamionat e mllai që bashin me dorë. Por një far dashni e pa shumë shtirë të sqarohet për një far diçka që dëshiron që nuk e ke, që të blokohet. Ndoshta pikrisht për ata dhe ne e duam. Unë kjo ishte Shqipëria e parë nga ana tjetër e kufirit. Po, sepse ne na mungon të shteti. Unë shteti shqiptar. Ju e nisni, po themi një pjesë rrëfimit të librit tuaj me kullën ku vritet gjyshi dhe me gjithë vedien dhe mbamendjen që sjell kjo ngjarje në jetën e gjithë familjes. Sot ju jeni një njeri që keni arritur të kaloni gjithë fazat e suksesit që mundet një njeri që ndjek profesionin tuaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pikërisht New York, drejtoni një institucion që ka 60.000 punonjës dhe po ashtu vllai juaj është nën kryetar i parlamentit të Malit të Zi. Në një brez ose në dy breza kemi kaluar nga viktima në shtetar. Një cilësi që librin tim e vlerësu, e bën më të mirë dhe ato më ka thënë edhe besnik Mustafaj në paratonjën e vetë, se unë nuk e shkruaj librin si viktimë. Nuk duhet ta shkruaj si viktimë, nuk e viktimazoj vetin, as nuk dal as si hero.
As një rast I dhjem në realitetin. Ndryshimet që ka ndohë janë të mla, por natërishë me punën e me angazhimet e mla që janë mla, por kjo nuk ashtë pa qëllim. Me zitha ato që ju I përshkruat e shuelën e liber, nuk kultivoj urrejtje, as ndaj malazezit, as ndaj sërbit. Nuk kam urrejtje. E urej sistemin, e urej atë kohë që ka përlur, por është një kohë që duhet të mësojmë dhe nga kalurët që të eci për pare, sepse nëse gjithmonë jetojmë dhe këthejemi tek ajo që ka në kash, ka këtu e limbje, ata këmë sëllë prej babit, ajo limjes në largohet. Nuk ashtë të thonë se të harrojt historien, nuk do të harrojnë limbjet, por nuk do të ato të përcaktojmë fatin tonë, tarmen tonë. Pikrish në Maltezi, pse mos të jetë shqiptari, kryetari parlamentit Malazez, shtetit Malazez, naturisht si shqiptar. A janë realisht shqiptarët në Maltezi më të fort, më të fuqishëm, më vendimarës? Qëfar kritika shimë bënë një vlajtë tu? Qëfar I thonë një vlajtë? Unë I thomë bi gjitha që të mes principjel ndaj atyre principeve që të kanë pru këtu, dhe më thonë të jesh profesor si shqiptarë dhe interesit shqiptarëve. Por në një kohëtën të që ashtë tani, unë e vlerësoj që është shumë ma mirë që të jetë një shqiptarë, u dheqë se të kemë, pse jo të mos jetë Nikola, se tjetëri që të jetë shqiptarë, të jetë vendim marës për të ardhëmën, e letë të mali të zi, po letë tonën, sepse natërishtë dhe tjetë ma mirë për të gjithë. Në fundit, lësë është të rëndësishme, kush I banë administrime, dhe është të kemë në Amerikë, kalën prej një shtetin dhe shtetin tjetër dhe nuk e dinë se ke ndryshu vendin. A pak ma shtirë se këtu nacionalizmet e këto e bajnë të vetën, por është të rëndësishme që të mësojmë nga të vende si që është Amerika, se mund të punohet të jetohet në një vend, edhe me komësinat të ndryshme. Cila është sot porosia e kullës që ju jepni mbas fëmijëve tuaj, mbas fëmijëve të vllajt tuaj? Porosia e kullës është në një kohë, flasë për shqiptarët tanë në Amerikës, pikërisht këtyre u drejtohet libri dhe porosia, edhe këtu në Maltezi ose në Shqipëri, që ndërsa ne ecim për para dhe ndoshta dhe lëmë edhe vendet tona, mos të harrojmë originën tonë, mos të harrojmë trungun tonë. Dhe unë e mendoj që gjenerata që vinë në Amerikë, unë flasë për ata që jonë kanë marë pas... Pra porosia është të ruajnë? Të ruajnë identitetin e tyre, jo vetëm me një flamur duke I valvitur, por me vepra, duke filluar duke dirë principin se qka janë, kush janë, dhe me ditë se ku e kanë rranjët, ka vinë. Dhe ndoshta një ditë ta shikojnë edhe me, pse jo, nëse bandi president shqiptar, ta shikojnë me simpati këtë vend, dhe ta ndihmojnë naturisht. Këto gjana janë realiteti jetës sonë që jetojnë. Faleminderit. Ishte kënaqësi, faleminderit.